FunDay sot, kështu që kemi çfarë të shohim dhe çfarë të dëgjojmë. Gjithsesi, meqense nuk ma përmbushëm preferencën time muzikore, s'ka problem, po e nisim kështu tani se s'kemi çfarë të bëjmë. Mirë se erdhët në FunDay, edhe për ditën e sotme, edhe për këtë të enjtë praktikisht. Dhe sa vjen e enjtja mua më kujtohet se është e enjtë, se mos unë ja futa kot, okej. Dhe sa vjen e enjtja më kujtohet që sot është dita e fundit ku ju keni, duhet rregulloj dhe unë natët, ku ju keni afatin përkatësisht fundit për të votuar këngën tuaj të preferuar shqiptare. Kështu që votoni në intv.al/top 10, ja thonë zili një këngë që më shumë t'i doni aty, edhe për t'i bërë pastaj pjesë të like shqiptare që ta sjellim nesër në pjesën e dytë FunDay. Sot kemi shumë gjëra interesante, kështu që duhet qëndroni patjetër me ne. Do flasim për Dua Lipën, nuk e di nëse kishit vënë re, po diçka po ndodh në jetën e saj private, prezumohet të ketë një ndarje midis saj dhe Masterchefit simpatik që ajo ka patur për të dashur, e të tjerë, domethënë Dua Lipa na vërtetonte që dashuria vjen nga stomaku, po më duket se tani janë në dietë. Sa i takon marrëdhënies së tyre, po me detajet ta flasim pak më vonë. Do të kemi Hot of the Day këngën më të fundit të Bruno Mars që relativisht na kishte munguar këtë djalë në produksionet e kësaj natyre. Kemi një cover song po kaq të bukur dhe sa i takon marrëdhënies më të komentuar të momentin midis Selena Gomez dhe Weeknd, është një person që nuk është dakord dhe ky person është shumë i afërt me Selena që nuk është fare dakord për këtë marrëdhënie, se për gobetë fjalë ta zbulojmë më vonë gjithashtu. Kemi një top 5 ku flasim për çifte që kanë qenë, domethënë bashkë njëri një kohë, edhe kanë bërë një këngë bashkë, tani nuk janë asgjë, madje as nuk e ndjek njëri tjetrin në Instagram. Do flasim për lidhjet e dashurisë të Keanu Reeves edhe për ndarjen e famshme midis Katy Perry dhe Orlando Bloom. Domethënë, pak a shumë ndarje është sot FunDay, kështu që nëse doni mos e shihni. Do të nisim me këngën e parë dhe filluam. Kjo ishte ajo kënga që ja kërkova me luftë të madhe Gjulios në fillim sot e thash, lutem se kam qenë të këngën dhe kur filluam tha në kurse që zemra anulohet ajo se kemi 30 sekonda. Prandaj isha kështu në hyrjen e FunDay në ditën e sotme. Okej, gëzuar njërë të gjitha ato që festojnë ditë për këtë ditë që kanë ditëlindjen apo këtë dëgjon çfarë është dita e dytë e muajit mars dhe është plot në diell. Më ka pëlqyer shumë, po çka se isha pak vonë sot për në punë, po ju ishit më vonë se unë. Unë kam ardhur në studio në momentin e duhur dhe interesante është që kishte shumë diell për jashtë, kishte edhe trafik, po një gjë të mirë ka ky trafiku se ti bën photoshooting aty kënaqesh nga aja te zhoja i bën foto, gjen filtrat e duhur e të tjerë. Gëzuar ditëlindjen për Becky G, ne shpesh herë kemi sjellë edhe këtu në FunDay kemi bërë pjesë. Sot festoi 20 vjetorin tamam. Ajo është bërë më shumë e famshme për prezencën që Jennifer Lopez pati një ndër këngët e saj, më saktë në një cover që ajo bëri kishte Jenny from the Block, aty doli Jennifer Lopez bashkë me Casper Smart, Once Upon a Time dhe ky tjetri. Është një aktore e njohur së fundmi tek filmi i famshëm që bëri nami në box office How to be Single. Flasim për Rebel Wilson, 37 vjeç ditën e sotme. Bon Jovi feston 55 vjetorin, shqiptarët duan shumë këtë njeri. Feston Daniel Craig ose James Bondi fundit 49 vjetorin. Chris Martin që nuk e di, unë gjithmonë me shoqërisë time kur them që Chris Martin është shumë i bukur, gjithë më shohin që e ke seriozisht shihet tuaja janë katastrofë. Unë mendoj që realisht Chris Martin është shumë i bukur. 40 vjetorin feston sot për ta mbyllur me një fenomen i bëri famshëm në kompeticionin më të rëndësishëm të muzikës, siç është X Factor. James Arthur, 29 vjetorin ditën e sotme dhe vitin e ardhshëm, James Arthur për shembull ndryshon prefiks, po ta mendosh kështu. Do të jetë një ndër banda që më së miri ka rezistuar kohës, nuk ka besoj njëri që nuk do të paktën një ndër këngët e tyre në repertor, por flasim për Coldplay. Duhet të këngë Dua Lipës tani. Se na ka bërë pak pa përgatitur, kështu duke biseduar me njëri tjetrin. Mirë do ishte të kishim një këngë të Dua Lipës dhe madje një këngë dram, na duhet se kështu është situata pak dramatike. Unë e kam thënë, po kjo është tamam, mbase këtë mund ta marrë si shenjë i dashuri i Dua Lipës apo ish i dashuri, nuk e di se si ta quajmë.
Në ditët e para kur Dua Lipa mori hop dhe vru në skenën ndërkombëtare të muzikës, ne gjithë ndjem shumë të lumtur apo në vizitën që bëri dhe koncertin në Tiranë etj. E kjo na bëri ne që sa më shumë të ishte vëmendje Dua Lipa me sukseset e saj në muzikë që ka qenë një pas njëshëm, ne të fokusohemi ta googëlloni, mo ku ja është kjo vajzë, po kë ka të dashur kjo vajzë, po çfarë vesh, çfarë make-upi bën të tjerë. Ju e dini, unë e kam thënë dhe cituar tani më që jam shumë fan se Dua Lipës, tmerrësisht pëlqen shumë edhe si bukuri, nuk e di pse, por mendoj që ajo është shumë shumë e bukur. Nëse janë çështje dhe shije dhe bindje personale. Edhe mendoja që ajo së bashku me Isa, kështu ka qenë emri i të dashurit të saj, që mund të jetë akoma, kështu më thavët goja nëse i ndaj unë me këtë fjalë. Po kështu mendojnë media që ato të dy nuk janë bashkë aktualisht. Ka qenë Masterchef i cili ka dhe librin e tij të kuzhinës, ka emisione si Afjo dhe Indriti që gatuan dhe ai do shumë i famshëm në Britaninë e Madhe. Ka qenë një marrëdhënie e gjatë dashurie, shikonim shpesh në rrjetet e tyre sociale. Nuk e di nëse e mbani mend, por është me të vërtetë një Masterchef simpatik ky djalë. E shohim pak bashkë në një foto me Dua Lipa, më duket se e kemi, okay? Mua më pëlqenin shumë, ishin një ndër qytetet e mia të preferuara në Hollywood. Ajo çfarë ka ndodhur kohët e fundit që ka bërë media të fokusohet tek jeta private e Dua Lipas, ka qenë një hije e vogël dëshimi që këto dy nuk janë më me njëri tjetrin. I shihnim shpesh në rrjetet sociale, nuk i shohim më në rrjetet sociale bashkë, nuk postojnë në foto me njëri tjetrin, dhe ajo që vendosi pikat mbi i ka qenë prezenca e të dyve e çiftit në Brit Awards, ku ishin të dy dhe nuk u takuan dhe nuk u pan për asnjë moment bashkë. Tani, ti je me të dashur në një event, mos të takoj, është pak e çuditshme. Vetëm në rast që do ta mbash sekret, domethënë, po s'ma të mund të jetë ky rasti konkret. Duke shpresuar që ti je thjesht një krizë e vogël, edhe të rikthehen përsëri bashkë me njëri tjetrin, do sillim tani këtë këngë që po dëgjojmë në fond në FunDay, Thinking About You. Që se sot e kemi marrë qikinat njëri tjetrin se po si jemi për orare. Prapë se prapë kemi vendosja e kamerave është një perë, domethënë si e keni krijuar nuk e di. Se bëj shaka. Flasim pak se nuk e di se si ndjeja një boshllëkun, që të them një të vërtet. Nuk ndihesha vetvetja, çfarë ka ndodhur, thash okay, me siguri e kam nga që s'kam folur për Kardashian kohët, nuk e kisha për këtë. E kisha nga që s'kisha folur për Selena dhe për The Weeknd kohët e fundit. Dhe për lidhjen e tyre që është më e komentuara definitivisht në momentin që ne po flasim. Tani, që Justin Bieber nuk e duron dot të lidhjen, është e sigurt sa vet jeta. Që fansat e Justin dhe Selenës duan që akoma këto dy të jenë bashkë, dhe kjo është e sigurt. Pas deklaratës së fundit të Selenës, ku thoshte bomë më epitetuar dashura e këtij të dashur, aty unë jam thjesht Selena Gomez etj. Një tjetër lajm kësaj here na vjen nga mami i Selenës. Që si jam bajë të emrin, po taksira do më fali zonja në fjalë. Si kishte emrin, prisem duket se e ka Mendi e ka emrin. Nuk është fare dakord me lidhjen e saj, madje. Burimet afërta tregojnë që ajo influencon shumë Selenën, duke i thënë që të lutem lëre The Weeknd, sa ajo është një influencë shumë e keqe për ty, ai ideal këndon për drogën, për këngë, për femra etj, nuk e dua fare atë si dhëndër. E kështu ashtu, domethënë mami nuk e ka në krah Selena Gomez, sa i takon kësaj romancës më të përfolur të momentit. Dhe Justin Bieber do jetë shumë e fat tani edhe për herë të parë mbas do ta doj shumë mamin e Selenës. Do të ndalojmë tani tek Destiny's Child me Say My Name. You too busy trying to find that blue I saw. I let my black hair grow and my weed smoke. Ajo ka ndodhur ndonjëherë, tuna kam një muhabet. Ju ka ndodhur ndonjëherë që kanë vjedhur pasuardin që kontrollojnë telefonin, këto ishte dashur. Se ndodh, domethënë, nëse një gjë është e sigurt ka pafund, janë një të dashur të psikopate që të përndjekin, se s'kam sa të bëjnë shkretë, kështu që edhe për këtë realisht më vjen shumë keq. Çfarë ishte kjo? Jo, në asnjë mënyrë. Keni patur një pasuard të thjeshtë, çfarë pasuardi? Pasuardi më i thjeshtë që ke patur për shembull, shkrutohet. Unë kam pasur fiksim gjimnaz, domethënë nuk e di, edhe komshiu mund ta gjente pasuardin tim, numra nga 1-10, nga 1-4, më e vështirë, nuk ka ku të shkoj në botë. Gjithsesi, sot në Facebook po flasim për pasuardin më të çuditshëm që keni patur ndonjëherë që mami mos ua kontrolloj. Pas kam kështu këtu. Nga këto që e mbajnë xhupin me aromë të mirë. Kush ka qenë pasuardi më i çuditshëm që keni patur ndonjëherë? Kjo ishte pyetja që kishim në Facebook Tv Albania, edhe nëse ju kujtohet ndonjë pasuard na shkruani dhe na komentojeni, ne do t'i rilexojmë pjesën e fundit të FunDay. Nisim kështu me pjesën dërmuese të kopenteve, ku flasim për pasuardet, në rast se i tregoni se mund pasuardet që keni patur, se këto aktuale duke duam se dikush mund të jetë gati për t'ju vjedhur accountin. Festa Gjergji Toska e ka patur AVFEAF. Unë do ta mbaja më të kurrë këtë pasuard.
Plus që unë kam një natyrë skandaloze që i harroj gjërat shumë shpejt, harroj fytyrat shumë shpejt, harroj numrat dhe nëse nuk e shënoj pasuardin, dhe miliona herë kam bllokuar emailin se s'mbaj mend pasuardin. Dhe prandaj gjithmonë pasuardet shumë të lehta, se nuk mbaj mend. Gjëja kryesore është që s'm kujtojnë. Derkucja Pepa, Dini Suleimanës. Mariana thot haj, nuk kam pas ndonjë pasuard çuditshëm. Të lutem ma lexo komentin. E lexua Mariana, të përshëndesim shumë. Klejti thot Bleta. Ua, kush është Bleta? Ergysi thot çapo thua? Çapo thu njish me mër e kam akoma. Çapo thu ti mër, kështu e paska. Ndërsa Dafina thot ki qef me dit po s'ta kallzoj. Kështu e paska pasuardi se kallat. Më i çuditshmi thot Enidona, pasuardi që kam pasur është Mullaga, do më shkonte mendja kur. Amarildo thot pasuardi më i çuditshëm ka qenë buke djathtë. Wow. Melisa ka pat pasuardin ndalohet hyrja. Sa interesant. Këtu kuptova që unë që kam shumë pa fantazi në pasuardë. Adisi thot pasuard. Florila thot haj Fatma, pasuardi më i çuditshëm që ka pat ndonjëherë ka qenë se di. O Giulia, si është ai që kemi ne te kompjuteri, më pasuardi? Që bëhemi lëmshë gjithkohës. Unë i them Giulia, sa është pasuardi i këtij kompjuteri ku shkoj gjendë? Këngë thot s'ta jap. Po më përdet më jepi çik pasuardin, ndërkohë pasuardi është thjesht s'ta jap. Nëse këta gjithë njerëz që kanë me të vërtet fantazi shumë bukur edhe për të bërë pasuardi, që i përshëndesim shumë që janë bërë dhe pjesë jona në komente sot. Ikim tek një tjetër këngë. Në që se jemi të fashe femat, edhe për Dua Lipa dhe Gjizi, po për flise që ka një flirt mes njëri tjetrit. E kam dëgjuar kështu në përlagje, kështu muhabetin, kështu që nuk është i konfirmuar, mos e merrni për bazë, se mos i bëni çift pa dashje. Tani, do të kalojmë, ua, po merr motra në telefon, pisat janë mbylli një çik. Në vë që t'ja ndulli hapa pa dashje, që disa do më urrej tani. Nejse, që doja të thoja? Po, e kisha te cover sot që do sillim tani më saktë, edhe tek një këngë shumë interesante që ka bërë Rihanën, të bind të gjithë që ajo realisht ka një zë dhe ka një zë shumë po shumë të mirë. Po flasim për këngën Love on the Brain që kemi dëgjuar shumë edhe në radio madje dhe ka pas një sukses kështu vetëm me zë dhe pa sigur, për sa kohë nuk solli një videoklip zyrtar për këtë të fundit. Ne do ta sillim një version tjetër nga Medellin që mbahet si princesha e këtyre baladave në portalin e cover song, ku shumë të rinj këndojnë këngët e tyre në versionin e tyre gjithmonë. Përpara se të çojmë se si Medellin e ka kënduar këtë këngë që për nga kritikët është cilësuar si e vështirë dhe këngë që tregon vlera vokale, ne do të shohim njëra të emailin ton të famshëm aty poshtë, FunDay@tv.al, ku ju mund na shkruani non-stop, dërgoni një video fani që bënit, na nisni një cover song që keni kënduar në shtëpinë tuaj apo gjykun tjetër, për ta bërë pastaj pjesë të FunDay. E ndërkohë do shohim Love on the Brain, një version shumë i këndshëm. So let's just be clear, a million kids wish. Se mbaj më fare se ku jemi tani. Të interesante që më ka i skaleta. Jemi tek një këngë e nxehtë tani që do na vi, do sjellë atë që dëgjuam edhe në hyrje të emisionit sot. M'duket sikur Bruno Mars kohët e fundit vjen gjithmonë më shumë me këngë ritmike, por që në fund ditës janë artistikisht shumë të realizuar, se po flasim për Bruno Mars, një emër në potencial shumë të mirë në muzikë. Po ka harruar të bëjë nga ato këngët balada që bënte një kohë me kitarë që të kuptonin shpirtin dhe ishin më të vërtet shumë të bukura. Po mirë është në këtë zonën e këngëve ritmike me të kërcyer të tjerë. E tillë është The Hot of the Day që do të sjellim tani. Titulli i këngës është That's What I Like dhe është lançuar disa orë më herët. Në klip shfaqet sigurisht Bruno Mars në një dhomë duke kërcyer me ato koreografi shumë të komplikuar që duhet i shohësh 11 herë, të bësh kurs 2 javë rresht edhe të mësosh gjysmën e lëvizjes, që janë shumë të shpejta dhe të këndshme. Ndodhet në krye të klasifikimeve dhe sigurisht do jetë pjesë e turneut të tij, që turneu si kundër edhe dim quhet 24K Magic World Tour, kështu që gjithë fanët e Bruno Mars me vrap që shkojnë ta shohin. Një gjë është sigurt ai djalë duroj spektakël të vërtetë, çdo performancë të mundshme që bën apo kudo ku ka qenë i ftuar. Ne do ta sillim tani produksionin më të fundit që është e nxehta e kësaj dite. Shohim. Me që se sot folëm sa shumë për ndarja e kjo nuk është gjë e mirë, se unë urrej ndarjet, kujdo që t'i ndodhi nuk dua. Mirë, sa më shumë njerëz të dashuruar të kemi me bukur bota, kjo është shumë e sigurt. Tani, Keanu Reeves nuk e di si ka hallet me zemrën, po di që ka patur sasi shumë lidhje dashuriet për folura së tepërmi në Hollywood. Në këtë djalë Loshi, Bukuroshi, do t'i bëjmë fotografikën e lidhjeve të tij të dashurisë që gati për ta parë për këmbë fjalë, tamam, shohim fotot. Aktori i njohur kështu flas keq për dashurinë. Aktori i njohur Keanu Reeves është përfolur për plot 22 lidhje romantike.
kështu që nuk është se ka qenë keq. Dhe në 93-shin ka nisur ajo me aktoren e famshme Sandra Bullock, ja njohur tek xhirimet e filmit Spirit, ku u dashuruan, por lidhja mori fund shumë pak muaj më vonë. Një lidhje e cila për fat keq nuk funksionoi edhe pse ishin ndërqytet më të bukura që kemi parë ndonjëherë, ka qenë ajo me Charlize Theron. U njohën në filmin Sweet November, por gjithashtu kanë luajtur bashkë edhe në shumë prodhime të tjera kinematografike. U lidhën në 2009 për t'u ndarë në 2010. Më pas u komentua shumë madje për një romancë disa mujore me aktoren bukuroshe Cameron Diaz, po që mbeti gjithmonë kështu në kuotat e një thashë themi të këndshëm, që shumë nga njerëzit kam idenë do donin shumë që këto dy të ishin qef, se janë të dy shumë simpatik, po nuk pas ka qenë shkruar secili tani më ka partner tjerë. Okej, trejnë zorën këtë më të famshëm, se sa mund të ketë ai dhe sa i din komshia, domethënë mund të jenë gati të panumërta. Të ndalojmë tani tek një ndër zërat më unik që janë serviru ndonjëherë botës muzikës, dhe kur them botës ka fjalë për gjithë botën, Amy Winehouse. Just take your time, the Ky është bashkëpunimi i Chainsmokers me Coldplay apo jo? S'ma merrte mendja ku që këto dy do bashkoheshin për të bërë një këngë, po e këndshme është, nuk është se çmendem pasaj këngës, po më pëlqen deri diku. Tani sot e kemi të bëruar me muhabetet e ndarjes kush i fundi, ua përndoj nuk flasim më për ndarje. Po e folëm dje dhe tash t'ja vëm kapak këtij muhabeti tani që mos rrim të mendojmë dhe mos na zi gjumja, është ndarur La The Bloom apo jo me Katy Perry. Që ka ndarë, po thonë njerëz, do të thënë një ndarje më shumë është lajm i keq. Po gjithsesi, miqtë e afërm kanë treguar tani më që pritet kjo ndarje dhe prandaj nuk është çuditur asnjëri, as Katy Perry, as vetë Orlando Bloom, asnjëri nga këto nuk bën statuse nga këto të frikshme apo foto të çuditshme dhe të frikshme në Insta story të tipit që un jam shumë e mirë tani, punë e madhe se më le ti e të tjerë. Ka qenë një aventurë, lidhje që zgjati për gati një vit, pa çka se ne publiku i thjeshtë kemi parë ndryshe dhe mendoni mua këtu dy do martohen bashkë, ka qenë e kundërta. Ato që në hyrje dhe në start të kësaj marrëdhënie kanë vendosur të argëtohen me njëri tjetrin për të mos patur asnjë situatë serioze apo mos e çuar në seriozitet të marrëdhënie. Kështu që momentin që panë që kaq ishte, vendosen të japin dorë njëri tjetrit thjesht si miq dhe për ta lënë këtë lidhje të çuditshme, si një kujtim të bukur, pse jo. Bravo, çfarë kulture po na japin. Gjithsesi, në fundit ky është lajmi i mirë përsa ka asnjëri nga këto dy nuk vuan nga kjo marrëdhënie dhe përsa kanë kaluar mirë bashkë, edhe kjo është një gjë e mirë gjithashtu. Ne dje folëm për rikthimin e famshëm të Tokyo Hotel, sot do t'i risjellemi në FunDay. I don't care about your money. Tani, kemi një top 5 shumë interesant. Nuk të fjalën shumë interesant dhe themaj shumë sa që dhe vetë nuk e besoj më kur e the. E këtë që kam për të mbushur ato rjeshtet. Tani, në top 5 që sillim tani, do të flasim për personazhe të famshëm shqiptar që dikur kanë qenë edhe bashkëpunëtorë shumë të mirë, që kanë qenë të dashuruar, po nga gjithë dashuria kanë qenë në një lidhje dashuruar, por jo nuk ka kemi çfarë zemrën asnjëri as tjetrin, dhe nga ajo marrëdhënie ka patur diçka që mbetet akoma, një këngë dhe një bashkëpunim muzikor. Për kë bëhet fjalë, sot nuk janë as miq shumica prej tyre, ne shohim tani. Do të këtë lojën e të qenurit çift dhe bashkëpunëtore ka hapur zyrtari Soni Male dhe Flor Majesi me fluturimi 3-4-7-0, kënga magjike ku fituan dhe vendin e dytë dhe ka qenë një këngë shumë e bukur sepse janë të dy profesionistë. Së dyti ishte Tuna dhe Noizi me Bebin e vitit të ri, videoklipi u realizua në vitin 2011, një marrëdhënie që shumë u fol, po nuk u komentua asnjëherë, domethënë për të thënë që po është vërtet as nga ana e Tunës as nga ana e Noizit, flitet që ndarja e Tunës me Kosman ka ardhur për fajin e Noizit. Edhe këto thashë themi janë fundit. Së treti, një tjetër çift i konfirmuar ka qenë ai MC Kresha dhe Rozana Radi, kënga me një titull shumë komplikuar si Jaba Daba Du, domethënë, akoma se kam kuptuar. Kanë marrë pjesë këngën magjike ku dhe bën zyrtare marrëdhënien e tyre të dashurisë, për të kaluar tek Adelina Berisha dhe Stine, kanë patur një këngë shumë bukur, në fakt dashuria fillon në 2009-ën, edhe kanë qenë bashkë për një farë kohë ku kryetitujt e gazetave ishte gjithmonë për Stine dhe për Adelina, një marrëdhënie që mbaroi ashtu si pa u kuptuar. Për ta mbyllur me çiftin më me kimi që kemi parë ndonjëherë në showbiz dhe fansat e kanë të shumta, midis Dafina Siqiri dhe Ledri Vulaj kanë 3 bashkëpunime të gjitha të suksesshme po njëjt, po më pëlqen e para Tonight dhe Got Your Back e fundit në 2014-ën kështu. Duke shpresuar që do të vazhdojnë të jenë miq, po di që kanë hequr njëri tjetrin nga Instagrami dhe kjo nuk është gjë e mirë. Mund të ishin miq thjesht për ta sjellë këngë për shembull, se unë vdes për bashkëpunimet që po bëjnë këto dy, sepse realisht unë besoj në kimin që mund të kenë dy profesionistë fund fundit. Do sjellim tani, meqense nuk mund ta sjellim dot çift, po e sjellim vetëm Dafina. Sa herë dëgjoj këtë këngën, më kujtohet që e kam dëgjuar para ca kohësh, dhe Shazam në zi e gjeta se nuk ma kapte Shazam, okej.
u torturova, domethënë mu duk tortur dhe triumf momenti që gjeta kush ishte kënga. Kur vi pastaj këtu, edhe shoh në Instagramin e Tv Albania, këto janë 3 këngët më të luajtura në In Radio dhe kënga ishte aty me titull, me muzikë, me gjithashtu lodha kaq shumë. Gjithsesi mbetet një këngë shumë e bukur. Do flasim tani, se është situata shumë serioze. Do flasim për 7 shenja që tregojnë se keni gjetur personin e duhur. Domethënë nga aja të zheja jetës ne jemi të lutur, jo ky është i duhur, jo nuk është ky, duket se ai është i duhur, as ky nuk qen kjo, mbasi është ky tjetri e të tjerë. Shqyr zotit kemi këto studime, domethënë që të fillojmë një çik. Në rast se ai të don ty pa kushte dhe nuk të vë nga këto kushtet e frikshme, domethënë që të do prej vërtetë të është i duhur, kështu që mos ju ndaj. Së dyti, do të dëgjoj me vërtet. Kur ne fillojmë të flasim që zemra vajta bleva këtë s'pëlqeu, provova këtë tjetër s'pëlqeu, ky make-up është më i bardhë, është më i zi etj. Në rast se edhe këtu të dëgjon, domethënë ky muhabet merr fund. Së treti, do të doj për atë që je dhe jo për atë që ai don ti. Për shembull, mund të ketë qef kur dëgjon takat e larta, ai do të thotë, Fatma do vesh takat e larta, ne të ndajmë direkt. Gjë që s'bëhet kur. Jemi te 5 tani, ëh? Ai do të, te 4, ai do të lejë hapësirë për ju. Mos vdes në pjesën e hapësirës, më kujton atë filmin Passenger. Së 5 do të konfliktohet me të tjerët për ty, do të bëj të ndihesh e bukur dhe do të bëj të ndihesh e mbrojtur. Shumë interesante. Nëse i plotson këto i dashur, mos ju ndaj, të thash që nga i duhuri. Do të jetë tani Somebody Tells Me nga The Killers. Pas kemi dikrum, sot në 72.00, sa lëviz ku Jonka me këto orare? Gjithandej e shoh Jonkën me kikrum. Jonka do të vi sot sa po të mbaroj FunDay. Domethënë sigurisht ne themi çdo ditë 2 gjëra duhet bëni sa mbarojmë ne. E para, të shkoni në Facebook se bëra edhe këtë si sken filmi, po. Arlis ku je? Domethënë të shkoni në Facebook, Tv Albania të komentoni në temën tonë, që do të postoj sa po të mbaroj FunDay, shikoni Jonkën, unë kam gjetur, ju ta keni në ekranin tuaj sot për të parë informacione të tjera sa i takon teknologjisë, gjithmonë shumë interesante. Pastaj sa shikoni Jonkën, tu fol për teknologjinë, do doni të hani diçka. Nuk është do hani, po do shihni çunat që gatuajnë dhe i hanë vetë ato që gatuajnë, për shembull Alfio dhe Indriti, do të vinë në 18:00 me një tjetër recetë bërë me shumë dashuri dhe shumë të këndshme që do ta ndajnë me të gjithë ju. Pas Indritit dhe Alfios, do të vi Iliri në 18:30 me editorinë informativ. Domethënë merrni mamin, babin, gjyshin ulni aty. Në rast se thonë se Ilni është pak si për të rinë, veni çofin live do mendojnë komplet ndryshe. Në orën 19:00 do të vi Rudi dhe Mateo. Kam ide sot komentojnë parlamentin dhe komentatorë janë për të mos u humbur. Pastaj Gossip TV vjen gjithashtu te Enteve në orën 8 të darkës me Kelvin dhe me Sarën. Edhe mua më pëlqen Entja, nëse e Marta më pëlqen se jep filma romantik, Entja më pëlqen se ka komedi dhe filma familjarë shumë të këndshëm. The Karate Kid do të vijë sot, shumë i këndshëm është si film që mund ta shikoni me të gjithë familjen pa pikë problemi. Sa më kishte marr malli për këngën që do të vijë tani, Gangsta's Paradise. Po i gjoj një pasuard shumë të çuditshme me zjel gjova 3 herë, jo më ta kopjosh pasuardin, është pa mundur. Ida Noizi, okej, tani s'ka fillim, në Facebook jemi tani, jemi dhe në fund FunDay dhe sot po flisnim për pasuardin më të çuditshëm që keni patur ndonjëherë, që ishin që është pak psycho, mos ma vjeri pasuardin dhe që kontrolloj. Ida thotë hej Fatmush, pasuardi më i çuditshëm që ka patur ndonjëherë është s'ka pasuard. Ali, thjesht Ali, thotë ky pasuardi që kam tani. Po kush më shpreh nga e pa? Pasuar, nuk do vjedhim adresën, mos u vit më nesh, gjithë të bëj kurrë. Alex thot të mbajnë këmbët hir. Jona thot se them, me siguri e ka se them. Megi thot Samsung, Dritjeta, më i çuditshmi ka qenë pasuardi pasi harroja dhe alash kështu që kujtoja sa herë të futem. Ti Fatma, cila ka qenë? A bën me ditë? Thash pra unë s'kam fare fantazi në pasuardë se harroj shumë shpejt, jam në aty që gjëja më e keq që kam është që mund ta shoh Fationin tani për shkak 5 minuta e kam harruar si fytyrë, po ta shoh duke si ri. Duke sikur sa po e njoha ditën si e Fatma. Për shkak Fationin ka eftë që nuk harrohet. Tani, Fationa thot paragrafi një libri, wow. Sara, që kemi Fatma më i çuditshëm që ka patur është filxhani i kafes. Asgjë nuk e di nga merri, po ja që e vendosa. Jo, po gota qumshit, imagjino. Të fala komshiu tot Ersela. Ela nuk e di, por është më i bukur apo i çuditshëm, por ka pasur Valentine beqare. Okej, Kevi Kastrati ka bërë një koment shumë simpatik, por të palexueshëm për këtë orar. Enver Hoxha thot Luido, jam kaq e mirë sa se ke iden, një pasuardi i Nikit. Gazmendi thot
Alcatel, Nokia, Samsung, Nokia 3320. Edhe Alo Manjola ka vënë ca pika. Lirie thot sta kallzoj. Lavatriçja komshie thot Teuta. Starting from the bottom thot Andy. Tum thot Egli. S'ka veni jaba du si ku nga MC Kreshus. O sikur do gjithë përveç MC Kreshus. Stella thot nuk ta tregoj e di vetëm unë. I love you forever e ka vënë Laerti. Më keni dhënë shumë ide sa vjen të hap një 10 mail tani me këto pasuardet që keni treguar ju. Ju shumë të këndshëm, ju falenderoj shumë për çdo koment që keni bërë. U kënaqa shumë duke i lexuar sot, duke pritur prezentën tuaj sistematike nesër në rrjetet sociale, në Facebook, po edhe në ekran në 52.00. Do ta mbyllim javën bashkë të premte nesër, do durojmë shumë dashuri dhe do shohim edhe çfarë kemi muzikor të javës Like Shift Top Day. Mirupafshim, duroni dashuri.